E nderuar nën kryetare e kuvendit, zonja Saranda Bogujevci, të nderuar deputet të kuvendit të Republikës së Kosovës, kabinet qeveritar, institucionet tona, duke përfshirë edhe institucionet e sistemit të drejtësisë, kanë nevojë për të avancuar llogaridhënien dhe transparencën. Parime këto që garantojnë jo vetëm funksionim më efikas, por edhe që ndikojnë në rikthimin e besimit të qytetarëve në institucionet e drejtësisë. Për çka edhe qeveria, por edhe unë si ministre e drejtësisë, jemi jashtëzakonisht të përkushtuar. Njëra nga bazat e llogaridhënies, padyshim që është çështja e disiplinimit, përgjegjësisë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kosova çështjen e përgjegjësisë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve ka të rregulluar me ligj të veçantë, pra ligji nr. 06L057 për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, i cili ishte pjesë e një paku legjislative të cilin në kuvend pas shumë diskutimesh e debatesh e patë miratuar në vitin 2019. Ligji aktual ka qenë i shoqëruar me një lëshim, i cili në duke të parë, duke i që është teknik, por që në fakt në praktik ka hasur në problemet të mëdha, për faktin se pikrisht për atë problem që është konsideruar teknik, ka qenë e pa mundur që të bëhet suspendimi i gjyqtarëve, përkatësisht prokurorëve, në rastet kur ndaj tyre është iniciuar procedurë disiplinore. Me qëllim të adresimit të këtij lëshimi është iniciuar procedura e ndryshimit dhe plotësimit të këtij ligji. I njëjti është bërë në koordinim të plot me institucionet përkatëse, gjithsesi Këshillin Gjyqësor të Kosovës dhe Këshillin Prokurorial të Kosovës. Pra ky projekt ligj ka për qëllim evitimin e të metave dhe problemeve të hasura në praktik, lidhur me zhvillimin e procedurës disiplinore për gjyqtarë dhe prokuror, përkatësisht lidhur me çështjen e suspendimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Këto probleme, pra si që përmenda më herët, janë paraqitur për shkak të problemit të paraqitur në nenin 12, paragrafi 9, në versionin e gjuhës Shqipe. Për më tepër, ky projekt ligj do të mundësoj që procedura disiplinore për gjyqtarët dhe prokurorët të përmirësohet, ashtu që të arrihet qartësim sa i përket rasteve se kur mund të aplikohet suspendimi i përkohshëm i gjyqtarëve dhe prokurorëve me rastin e shkeljes së pretenduar disiplinore. Po ashtu do të arrihej edhe harmonizimi versioneve të ligjit aktual në tri gjuhët. Drafti i tillë nuk ka implikime buxhetore, prandaj të nderuar deputet, ju ftoj që ta miratoni si të tillë. Ju faleminderit.